Barrikada që blokojnë rrugët, njerëz të armatosur që lëvizin rrugëve, nuk është diçka që ne do e pranojmë. Nuk do ta pranojmë këtë nga partnerët që synojnë të ardhme europiane. Kjo situatë duhet të marrë fund. Barrikada duhet të hiqen. I kam kërkuar vendeve anëtare të bëhen gati për të dërguar përforcime shtesë për misionin tonë ULEX. Shumë prej tyre janë dakord dhe janë gati të dërgojnë më shumë njerëz për misionin nëse është e nevojshme. Ne u kemi vendosur në tryez një propozim të dy liderëve, që tani është bërë propozimi 27 shteteve të Bashkimit Evropian. Nuk është vetëm propozimi im, ai po bëhet propozim i 27 shteteve. Not my proposal only, it's becoming a proposal of the EU 27.